kur nuk e kisha menduar se pasta e dhëmbëve mund të bëj kaj shumë gjëra. Shikoni këto 10 ide të reja. 1. Pastron argjendin. Fërkoni me pas dhëmbësh produktet argjendit për të rivendosur shkëlqimin e tyre dhe ato do të ndryshojnë. 2. Feneret e makinave. Ju ndoshta pastroni vetëm pjesët metalike të makinës tuaj, por edhe fenerët tuaj ka nevojë për vëmendje. Provojeni një herë me pas dhëmbësh. 3. Zbardh tastet e pianos dhe i bën të bardha. 4. Pastroni atletet tuaja me një sfungjer dhe me pak pas dhëmbësh dhe ato do të bëhen të bardha. 5. Pastron syzet tuaja nëse nuk keni fshirëse për xhamat. 6. Njollat në tavolinë. Pastroni njollat në tryezën tuaj shumë lehtësisht pas shpenzuar para. 7. Njollat e bojës në këmisha dhe rroba. Hiqen shumë lehtë mendimin e pastës të dhëmbëve. 8. Njollat në peshir. Pasta e dhëmbëve do të heqë këto njolla një herë e mirë. 9. Pickimit e insekteve e vendos sipër dhe pickimi i insekteve do të shërohet. 10. Puçrat. Nëse keni puçra, atëherë i lyeni pak në darkë me pas dhëmbësh dhe në mëngjes nuk do të jenë më. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.